demokraci i takon qytetarve dhe do t'jetë i qytetarve. Vlezër dhe motra, e di që ngjarje traumatike kërkojnë biseda si ato që kemi patur 9 orë, një nga mbledhjet më të gjata të kryesisë në historinë e Partisë Demokratike, në mbledhjen e Këshillit Kombëtar. Dhe e di që ndoshta prisni nga unë të flas për këtë ngjarje, por nuk kam ndërmend të harxoj kohën tuaj të çmuar dhe të atyre që na ndjekin me këtë ngjarje, sepse e shkuara nuk do të mbetet e shkuar nëse ne do të vazhdojmë të flasim për të. Në fakt, e vetja shpresë e të shkuarës që mos mbetet e shkuara është që ne të vazhdojmë të flasim për të. Në djallë shkoft e shkuara, ecim përpara drejt ardhmes. Drejt ardhmes! Drejt ardhmes e cila nuk ka përqenë e prekshme për shqiptarët. Pa mundur, pa larguar regjimin e Edi Ramës, qeverinë më të korruptuar të Europës, qeverinë më të korruptuar të Ballkanit, burimin e fatkeqësive, për sipërmarrjen, për elitën, për shëndetësinë, për kryefamiliaret dhe kryefamiliarët, për të rinj, për studentët, për fermerët shqiptar, sepse Shqipëria nuk është e varfër, por është e vjedhur. Sepse mjetet janë, financat janë, kur s'kan paguar shqiptarët më shumë taksa dhe fatura më të larta se sot. E vërtet apo jo? A keni paguar ndonjëherë më shumë taksa se sot? A i keni patur ndonjëherë faturat e energjisë, të ujit më të larta se sot? A keni paguar ndonjëherë më shumë gjopa se sa sot? E ku shkojnë parat? Ku shkojnë parat? Inceneratorët. Kush i harron skenat e firit të mbytur në smog verën e kaluar? Vetëm e vetëm që detyronte që kacidhët që nxirin nga xhepat e pensionistëve, të papunëve, sipërmarrësve, të fermerëve, t'i çonin për të paguar skemën mafioze. Drejtësia ka nisur të funksionojë. Vonë dhe ngadalë. Por le të jemi sot këtu për t'i thënë që për ato veprime që ka ndërmarrë, ka dhe do të ketë mbështetjen e plot Partisë Demokratike, e ka filluar nga bishti ta çojë deri te koka. Dhe që të bëj këtë të mundur, duhet të ketë mbështetjen tonë, mbështetjen e qytetarëve dhe mbështetjen e aleatëve tanë. Vetingun politik, një drejtësi që nuk i mbron, po i ndëshkon politikanët e korruptuar dhe antarët e krimit organizuar. Goditja e krimit ekonomik do të çliroj mundësit që kanë marrë peng një grusht njerëzish, mundësi të cilat do t'ju jepen të rinjve dhe të rejave shqiptare, stazhe pune, bursa studimi, programe shkëmbimi me universitetet perëndimore, mundësi cilat do t'ju jepen fermerëve shqiptar, të vetmit fermerë në Europë që nuk marrin subvencione, mundësi që do t'jepen si përmarjes shqiptare, përmes ulljes taksave, përmes ulljes të shpimeve të energjisë të karburantit që e kanë quar kostën e prodhimit dhe të shërbimeve më të larta. Dhe përfitusit do t'jen të gjithë shqiptarët me punësim, me shërbime, me prodhime më të përballueshme, kosto jetë më të përballueshme dhe me gjitha me shpresën dhe besimin për të jetuar me dignitet në Shqipëri, në Fier e Aremban vendit tonë. E pra miqtë mi, vizionin e kemi, vendosmërin e kemi dhe na e njohin tashmë botërisht të gjithë. Letë qëndrojmë bashkuar, letë ashtrim dorën tonë, edhe ndaj atyre demokratëve të manipuluar, që ju a uli koka 8 janari, e t'ju themi që për gjithë ju që u mashtruat, u manipuluat, u gënyet, u keqpërdorët, rat prej shpifjeve dhe e gënjeshtrave, ka e do të ketë gjithmonë vend në familjen tonë politike dhe luftën tonë përbashkët për ta çliruar Shqipërinë nga regjimi i Edi Ramës.